Hanë falëndërime tona të panumër të qofshin për Allahun Dhul Gjelal, edhe salatet e selamet tona të shumë të qofshin bi më të zgjedhurin e njerëzimit, Muhammedin Alehi Selam, familën e ti të pastër, shokët e ti të ndershëm, dhe mbi gjithë ata që i ndjekun rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. Vëllezër dhe motra, inshallah sot do të qëshrohemi me një temë e cila më preokupon bukur kohë të gjatë, e për cilën ndoshta në një mënyrë apo tjetër edhe flasim në për ligjëratat e hutbet tona, por mendoj se vërtet kemi nevojë pak me u marrë shumë më serioz se cili prej nesh me këtë temë, që mendoj se vërtet është prej gjërave te për madhore që i kemi në fejnë tonë, por e cila për fat të keqë mendoj se është shumë pak e trajtune, shumë pak e praktikune ma shkurt prej neve si besimtar, edhe atë kisha me thonë pej shumicës thuja absolute. Fjala është pra për atë që ka të bën me veprat e zemrave. Jo veprat e gjymtyrëve, por veprat e zemrave, apo veprat e zemrës, këto të cilat janë në esencë, edhe vetë esenca. Këto të cilat në fakt janë më shkurt pra esenca e qenjes së njeriut, vend shqiqimi i Allahu Gjereshanuhu, e i cili e dimi dhe në hadithin që pejgamberi al-Islam në kanë njoftuar dhe ka thonë, ela wa inne fil gjesedi mudga, idha salohat salohal gjesedu kullu, wa idha fesedet fesedel gjesedu kullu, ela wa hiel kalma. Thot, a nuk është në trupin e gjdo njeriu një copës e vogël e mishit, që kur ajo është me një fjallë në regull, kur ajo është e shëndosh, i tër trupi, thot, është i shëndosh. Nëse ajo është e sëmur, i tër trupi do tjetë i sëmur. A nuk është kjo zemra? Pra epicender e jona është pa dyshim zemra, po pa dyshim se edhe vend shqiqim i Allahu Gjereshanu në ne është pa dyshim zemra dhe shpirti që ne e vartim në trupin ton. Dhe prandaj, jo rasisht, nëse vërtet në njerëju ndalet pa hyjë në detalet tjera edhe e studion vetëm personalitetin e Ebu Bekrit radiallahu anhu, i cili e dim se ka qenë pra halifi i parë pas Muhammedit a.s. e që ton e dim se vërtet ky njeri logaritet pa dyshim njeri më i mirë, më i sinqert nga mesi sahabëve, edhe pse të gjithë sahabëve tek ne janë të drejt edhe ma shkur pra ne i respektojmë. Por të gjithë e dim se Ebu Bekri radiallahu anhu nuk ka qenë më i varfër se sa Ebu Dherri edhe Ebu Hurejra, por ka qenë më i mirë se këta dy. Ebu Bekri gjithashtu, radiallahu anhu, nuk është persekutu, sa është persekutu Bilali, e Sumeja, e Jasiri, por me gjithate ka qenë më i mirë se sa të këta tre. Gjithashtu Ebu Bekri radiallahu anhu nuk është godit në trupin e ti, në beteja të ndryshme që janë zhvillu dhe gjatë kohës e pejgamberit al-Islam dhe sahabëve, sa është godit Talha, sa është godit Ebu Ubejde, sa është godit Khalid ibn al-Walidi, që nuk i ka mbet pjesë e trupit në të cilën nuk është godit nga shigjeta e nga shpatat e dushmanve, por ka qenë Ebu Bekri më i mirë se këta prapë. Gjithashtu, ne e dim se Ebu Bekri radiallahu anhu nuk ka ra shahid, si që ka ra Omeri radiallahu anhu, e si që ka ra Hamza, e si që ka ra Musab ibn Umeri, e si që ka ra Saad ibn Abi, sa prej sahabëve, por e dim se edhe pse s'ka ra shahid, Ebu Bekri ka qenë më i mirë se gjithta. Sekreti pa dyshim i asaj se Ebu Bekri radiallahu anhu ka qenë më i mirë se këtë ta, thët Imam el-Muzeni, ma se bëkahum Ebu Bekri bi këthrati salati wa sijami, walakin bi shejin wakare fi kalbi. Thët Imam el-Muzeni, thët Ebu Bekri radiallahu anhu, nuk i ka kalu ma shkurt të tjeret, me shumësin e namazit e ti, e të agjerimit e kështu mera. Nështë ta ka, Ebu Dherri është njoft njeri, shumë namazdi, shumë dohon namaz nate, dohon ka qenë shumë i... Krejt këto ka mundësi që me këto ka pas sahab që kanë pas ma shumë në këto, në namaz e në agjerim e kështu mera. Ebu Bekri nuk i ka kalu, po thët Imam Muzeniu, këta njerëz me shumësin e namazit të ti, e të agjerimit e këtyre veprave, po thët i ka kalu me diçka që ka pas të bën me zemrën e ti. Ajo që ka pas pro me zemrën e ti e që ne edhim se, jo rasisht edhe ulemaja edhe kanë thonë se nëse kishte më uvu në peshoj imani i Ebu Bekrit,
me imanin e botës mbar. Imani i Ebu Bekrit kishte mbi peshu ra, a imanin e gjithë dynjas. Kretë kjo, duke i pas për asysh këto që i tha ma heret. Kretë këto veqëri që i pas kanë pas do shtatë të tjerët edhe më shumë se sa Ebu Bekri, e që ndo shtatë si ka pas. Po pas ka pas diçka te për të veçantë. Ebu Bekri radiallahu anhu e që neve sot na duhet shumë, më u koncentrum te e që shumë pak, neve miremi me te. Neve miremi me aspektin e formës. Formën e namazit, formën e agjerimit, formën e haqit, formën e duase, dhikrit e gjera këtë të cilat, po e kanë vendin e vetë. Por esenca e krejt këtyre, a thu se sa është e diskutushme, sa është preokupim, i se cilit prej nesh. E që në esenc, pra duhet me ditë se këto ishtë dasht me qenë preokupimi kryesor i gjithë neve, e jo vetëm aspekti dhatë i formës, sepse në esenc, po kemi thonë, edhe djetarët e kanë dëshmu edhe e kanë definu imanin se ajo është vepër e zemrës, është thënje e gjuhës, por dhe është veprim i gjymtyrëve tona. Është mas e vërtet që këto triat po ceken të rasti i besimit e imanit tonë, por shumë është interesant, edhe në spjegime të shumëta, edhe në literaturë të shumët islame që e kemë, shumë shpet kalohet kjo pika e parë, që pra është vepër e zemrës, po më njëherë kaluhet të aspekti i gjuhës, shahadetit, qysh me thonë shahadetin, e shahaduan la ilaha illallah, krejtu, që në regu shumë mirë, duhet mu thonë. Më njëherë kaluhet të ajo, si sa na po i falim namazit, sa po i bëjmë zëgjahat, sa po i bëjmë këte atë veprat e caktuara cilat, po është mas e vërtet që e kanë vendin e vetë. Por, kjo pika e parë, a thu se sa ne jemi marë, apo sa miremi, pra me esencen e imanit, me atë që ka të bën me bazën e imanit e që pra ajo që inka fillimisht vepër e zemrës, por atë edhe angazhime tona me qenë vetëm 50% në esencen e imanit, sa ne angazhohemi në formën e veprave tjera, e ibadeteve, gjëra këto cilat, po me këtë nuk thrasim me ilan këto mazdore, por me shumu angazhimin edhe preokupimin ton, pra me esencen e imanit, me esencen e veprave të zemrave, e të cilat në esencë na e dim se po, edhe kura fjallat e vetë namazi që e cekëm, e dim se namazi, kura fjallat e forma, po ka të bën me qëndrimi në këmbë, ka të bën me aspektin e shkumjes në ruku, ka të bën me aspektin e sejdës, por a thu se, sa herë na e kemi pyt vetën, a thu se zemra jon është duke na bo sejdë, në momentin kur na po elshojmë i balin, apo e dim se lëshimi i balit po është qashtje e formës, por lëshimi i zemrës bashkë me balin tonë në sejde, kjo është esenca e namazit. Nëse këte nuk e bën pra besimtari, nëse këte nuk e bën namazdia, le ta dinë se ka mundësi që vërtet namazit ti. Edhe sejdja e ti, me qenë ajo që edhe sa herë kemi përsërit dhe edhe kemi thonë dhe ma herë, që shka thonë Imam Ebu Hamid El Ghazali, a ka mundësi që njeri vërtet të bën sejde, e me te ti meriton 70 pranvera gjehennem. Me ranë sejde, me fitu gjehnemin me te. Edhe kjo pas ka mundësi. Pra, këto në thrasi ne mi u këthyje esenësës e namazit. E që namazi është, e ledhine hum fi salatim khashi un. Ata të cilët Allah po i përshku se besimtar, muhmin, ata të cilët të vërtet janë besimtar me plot kuptimin e fjales, janë postirave, edhe ata të cilët në namazin e tyre janë të drojtur. A, namazin e tyre janë prezent me zemrat e tyre, me aspektin e të brendshmes e tyre, jo vetëm me formën, me ramje, ngritje, e kështu me radhë, e të cilat po them se i kemi shumë prezente edhe shumë preokupune, edhe literaturën që e gjejmë, forma e namazit, si pas ti, si pas ati, gjera kejtë të cilat, e dim se sa jënë preokupune, si të mos trit, e që mendoj se vërtet është koha që të themi pak të esenca, të këthemi pak edhe tek aspekti, pra i sejsh dhe stonë e cila bjën nila. Nëse kishme qenë preokupim juni, jam i bindu në shenë, se shumë prej bisedave, muhabeteve të cilat bohen, me të cilat edhe muslimante, si të mos të rritë, edhe roken me zveti e sanë, se cilat qenë ka forma e duhurë, të kështu me radë, kishin vërtet këto mu tërpru edhe mi diskutu me zveti. Po ashtu, na e dim se edhe kërë fjallat e agjerimin, edhe agjerimi e dim se po në esencë është mos ngrënje dhe mos pirje, kështu me radhë, atë prej agimit e deri në përëndim të dilit e kështu me radhë. Po në esencë, qka është agjerimi? A nuk e definon Allah në surën El Bekare atje, la'allekum të tekun që ju të
avancohni në takvalluk, në devotshmëri, ajo që ka të bën me zemrën e juaj. Agjerimi nuk është vetëm abstenim nga ngrënia dhe pirja, po qenka ajo që ka të bën me të mbrenjtshëm, me zemrën tonë, me veprën e zemrës, veprat e zemrave, pra, janë esenca e çdo ibadeti. Fol kështu edhe për aspektin e haxhit, fol kështu për aspektin e domthon zeqatit, edhe për sa e sa, edhe vetë duas, edhe vetë lutjes që na e bëjmë, e që sidomos lutja, ma mërmenja se së cili prej neshe dim që fort, atë nuk kena qef edhe me bo me zoe, e kështu me radhë, për na koncentrohme edhe mundohme që qka, ingrisim durët. E që forma e lutjes, po, pa dushim që është me një mënyrë, është ngritja e durët, kjo është forma. Është edhe që është e ledzimit, ha? Edhe shprejheve të caktuara, lutje që kanë bojnë edhe që janë edhe trashigune e që i kemi në sunetin e pejgamberit alayhis salam, po lutje edhe që na i kushton, që na kushton neve, që i kemi preokupimet tona. Kretë të janë regull, po kretë janë këtu formë që kanë bojnë me shqiptime, me sene, me drejtimin ka kibla, kështu me radhë. Po në sens, lutja nëse nuk e ka el iftikar il Allah, kanë thonë ulemaja, me kuptu na aspektin e varfrisë që na e kemi për Allahun xhaleshanu. Nevojë son për Allahun xhallahu. Pse i drejtohemi Allahut? Pse na kemi nevojë? Pse na nina veten që jemi dot? Sepse na gjithmonë kemi nevojë për ndihmën e Allahut. Nëse lutjen tonë, këtë nuk e ndijm, këtë nuk e përjetojmë, a mund me qenë çështje vetëm me leximit, leximit të lutjeve të caktuara e aspektit të çoshin ato edhe të trashëgune, edhe prej suneteve të pejgamberit, po çoshin edhe gjërat të cilat na i shqiptojmë. Pra, edhe lutja madje, nëse nuk ka të bën me zemrën tonë, nëse zemra nuk është duke e ndijë, nëse ajo nuk e kupton aspektin e dobësisë tonë, pra, aspektin e nevojës që kemi ne për Allahun xhaleshanu, ajo lutje vërtet ka mundësi që, po edhe kam frikën se jo pak sot lutje bëhen. Jo pak lutje janë gjatë haxhit që e patëm na para sa kohë. Jo pak muslimanët janë duke u kthyr prej kible. Jo pak po ingrisin durr. A thuse vërtet pse nuk po përgjigjet Allahu xhaleshanu? A thuse vërtet këtë realitet që jetojmë si musliman? Edhe pse nuk mund të themi se nuk po na përgjigjet Allahu me gjithë dobësinë tonë, por megjithatë padyshim se na kemi nevojë me kontrollu lutjen tonë. Kemi nevojë me kontrollu pro aspektin e përqendrimit tonë edhe atë se sa vërtet ne po dim si duhet, edhe sa duhet me lut Allahu xhaleshanu. Po ashtu edhe aspekti i dhikrit. Edhe dhikri që është përmendje Allahu xhaleshanu, e cili bëhet me aspektin e tehlilit, e tekbirit, e tahmidit, që është subhanallah, elhamdulillah, Allahu akbar, gjëra këtë këto cilat, po na i lexojmë, edhe i shqiptojmë, po që i tha këto prap, nëse krejt këto neve, nuk na sjellin dhejta ajo që vërtet, pra, ne me kuptu se, ne jemi të varfër, pra, prap po them, tek për Allahun xhaleshanu, edhe për mendja e Allahun xhaleshanu, para se mu bo me gjuhën tonë, ajo duhet bëhet me zemrën tonë. Nëse zemra nuk është duke e përmend Allahun xhaleshanu, sa dojmë ne do t'i përsërisim këto që kanë bënë me subhanallah, elhamdulillah, Allahu akbar, këto cilat janë fjalë madhore, dhikr, përmendje madhore që janë, por të cilat padyshim se ato duhet më pari me u përmend këto. E mandej me ishpik me shqiptu gjuha. Nëse zemra nuk i përmend ato, nëse zemra nuk i ndi, nuk i përjeton ato, atëre kemi frikë se vërtet, pra nuk do të bëjnë të veten, nuk do të arrinë të jetë aj që ne synojmë, inshallah, dhe dilat me arrinë të kaj. Ma shkurt, krejtë to nëse ne ndalmi edhe i mendojmë, vërtet do të kuptojmë se qështja pra e veprave të zemrës është prej gjërave më madhore në jetën e besimtarit, edhe këtë duhet me qenë preokupimi më i madh i çdo besimtari edhe besimtare, sepse në fakt vërtet nesër nuk do shpëton illa men et Allah bi qalbin sadim, nuk do shpëton nesër para Allahu xhaleshanu askush, pos Allahu po thot illa men et Allah bi qalbin sadim, pos ai që i ka ardhur Allahu xhaleshanu me zemër të pastër, edhe në të njëjtën kohë thot po ashtu nuk do të fiton gjenetin, illa men khashja rrahmane bil ghajbi wa gjaa bi kalbi munib, pos aj që i është friksu, ja ka dronë Allahu xhaleshanu, duke qenë i vetmun, jo para njerëzve, po duke qenë, duke qenë i vetmun, edhe shka edhe i vjen Allahu xhaleshanu me zemër të thyër, me quajt ashtu, me zemër e cila vërtet i është dorzu transisht Allahu xhaleshanu. Krejt këto e sa jetet të tila, e hadithe që neve na flasin, vërtet na bëjnë që me kuptu një herë për gjithmonë atë që me të edhe po e përfundoj pa e zgjatë edhe këtë hytbe, nëse vërtet pra
Sukseset në këtë jetë edhe fitoret arrihen pra me hecje, me lëvizje. Mos të harrojmë kur se fitoret tona në ahiret do të arrihen edhe do të mrihen më shkurt papene me zemër. Pa zemër nuk arrihet asgjë dhe prandaj ju ftoj që vërtet pra ti kontrollojmë edhe një herë zemrat tona. Ta shohim se vërtet a jemi në rregull me zemrën tonë, a jemi në rregull me epiqendrën tonë. A jemi në rregull me atë që është esencë pra e qenjes sonë. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu samiu.